Jenom Nikrosim. Ukrajinku dát mi Kokreja. Topi na Chandler Hotin, Jovesava! Shtatëm vjetë minuta njoj, shërot gjoli par. Në e përsi Feronikeni, me ndurim Hoti. Ka bojnë të parën, por jo në dytën. 1-0. Në fest publiku vendës. Një plasime të majtën. Shumë i sakt nga mendurim Hoti. Shojnë dhe njerë, krosimin e Karaokas. Larkot vetëm për pak pre Kazi asiston dhe majta e pandalshme për Beqirin. Është e pandalshme, bedi krejtësisht i lirë me ndurim Hoki që hapë logarin e ti në këtë kampionat. Feronikeli 1, Trepçat 89-0. Pak halushëm në mbrojtje, Visar Berisha, Tobi për Hoti në të majtë. Edhe mundësi për Feronikelin, Hoti krason mjaft mirë, goditja në 1-0! Në përsi Feronikeli, minute 92, nëse nuk ka pasur autogol. Auturmagani dhe Kastriot Regja për Sporteno Fese dhe Suleiman Staroma. Më në fund vjen goli Feronikelit në të 92. Shojmë shumë shpejtë dhe... Golin e realizuar nga në e vendësve të ndërua shikus. Krosimi Hotit dhe pastaj shumë e vështirë për të kuptuar cili shtritari që ka devijuar në port. Është Regja ka mbështyvjen. Me gjitha të është Kastriot Regja. Në të 92 me këto gol të realizuar, i cili do tjetë jashtë zakonisht i rëndësishëm, por e curin e këti edicioni 5 pik tashmo për skuadrën e Feronikelit me 3 mbedët Balkani. Albutrind Morina, Regja, Fazliu. Kombinime me Regjën, Fazliu, ata një mundësia tjetër, Fazliu dhe vjen goli. 0-1, nuk i gëzot golit pasi edhe kjo ka qenë dikur antari Ferizajt. Minuta 7, 0-1, kombinimet fenomenale në mes ti dhe Kastriot Regjës, Astrid Fazliu. Shënën për 0-1. Ja dhe një shojmë këtë akcion për shënuar më pas Astrid Fazliu. Me të vërtet ishte bukur aksioni, por vetëm vreni dy lojtarë të Ferizajt, tre të Feronikelit brenda zonës. Është qetësuese në këtë fillim ky raport i defanzivi Ferizajt. Regja. Magani. Top për Regjën, jam mësje tani këtu. Asistim perfekt, Da Silva 0-2. Aksion model me të vërtet. Sërish Kastriot Regja asistues minuta 66 të ndeshës. E tash është e përsi lartë e Feronikelit. 0-2 shënon Da Silva. Do të shohim edhe njerë këtë në gjirim të gadarësuar. Me Ferizën që luajti shumë mirë në këtë, sidomos në këtë pjesë të dytë, për përsërisë edhe njerë dhe atë në 20 minutat 25, në shtatë pjesës e parë të fundit. Por ja, një mundësie mirë, një aksioni mirë i mësafirve. Regja asiston për Da Silvan. Në kraun tjetër ishte i vetëmurë, ose për pak nuk arriti të ndalë gjuetin e ti Ervin Kaçar, me gjitha të shënoj Da Silva për 0-2. Rashti për Islamin, është në zonë, provën të pashojmë, jatë mirë, Regja është ndalër, edhe njerë Islami, lëvizje për kulush me ti, shojmë, edhe njerë arkon, jatë mirë, goditja, 1-0, 1-0 për Feronikelin, me ndurim Hoti ka realizuar, minute 6-11. Me plët merit, Feronikeli është në e përshi. Merita është dhe Islamit, që insistoj, shkoj deri në fund të aksioni. Rashi shtoj për me gëli për Otin. Goli dytë në këtë edicion për me ndurim Otin. 1-0 në trenas. Me qëfar qëtësie, Islami arriti të mashtron të lojtarët e dritës. Se një qëndër sulmues i vërtet.
Po shikoni tashmë drita ka nisur aksionin, sepse gjithë lojtarët janë në pjesëshën e Veronikelit. Dhe Çabani provon për të ka sukses. Ndërkohë po e shohim në gjerim të përsëritur golin e Kotit. Shikoni stamin të çfarë bëri. Në këtë lëvizje mashtroi Lecin, Limanin po ashtu dhe pasaj pasimi milimetrik për Hotin. Vazliu, kjo mund të jetë rrezikshme tashmë. Katër lojtarë të Veronikelit në kundërshtojnë Vazliu. Provoj vet, Regja, lëvizje mrekullueshme, Regja me të djathtën, 2-0, ka shtrirë Regja, si mjeftër i vërtet, arrin të përfundoj këtë aksion, për të dyfishuar e përsin. Minuta 76 ishte kur realizoi, ka shtrirë Regja. Misioni komplikohet për dritën. Nërsa Veronikeli do të ketë 11 pik nëse arrin të fitojë këtë set, e që është shumë afër. Shikoni, nga goditja e Fazliut e qëlloi Hotin, e ktheu me fat pak shok të topin të Regja. Shikoni se si e kaloi kukën këtu. I një mirë ta lojtar të dritës Regja. Arriti ta mashtronte shumë mirë kukën. U realizua në pas. Zeka në pozitë të rregullt. Shohim, shikon në krahun e majt për Gjuan vet, por çelën shtyllën, ja rasti për golin e tretë. Po ti realizon 3-0. Nuk ndalet asnjë si Veronikeli. Kërkon ta poshtroj kampionin aktual. 3-0 në drenaz, goli dytë për Otin. Zeka fillim e shëlloj shtyllën, pasaj nga topi i këtyr. Ishte i gatshëm të realizante, me ndurim Oti. E shijojnë tifozët e Veronikelit të parashitje në maksimum. Shikoni edhe njerë. Pozicioni ishte i rregullt. Regja pasoi në fund për Rotin. E me të majtë analizoj. Njeriu që bëri diferencën u inkuadrua nga banka rezervë dhe shënoi dy gola me ndurim Hoti. Hoxha. Arrin të pasoj, Regja, 4-0. Goli dytë i Kastriot Regjës. Minuta 92. Shmontohet drita. 4-0. Pati varim shirë së të Veronikeli, që me lojë dhe me rastë që pati ka mundër të kishte një fitore shumë të thelltë. Vetëm shikoni reagimin në mbrojtje dhe dritës. Gjithë, vetëm shikoni në topin. Ju ta kenë kujdesi dhe mësë Kastriot Regjën, se shumë i fort në lojën ajerë. Të shojmë arkim Da Silvas. Gabimi mbrojtjes, të shohim këto mundësi për Veronikelin. 0-1. Menduri Moti. Minuta 13. Çfarë gabimi i mbrojtjes? Flamurtarit nuk arrin ta largojnë top të lehtë aty. Dhe e shfrytëzon këtë dhuratë të tyre. Menduri Moti 0-1 në Prishtinë. Shumë kemi golin e parë në Prishtinë. Do ta shohim pas pak atë gabimin e rënd të mbrojtjes, reparte defanziv që ka qenë armë shumë e fortë në këtë ndeshjet e fundit të flamurtarit. Ja njerë, kë ndërprerje topit Da Silvas, shikoni këtu. Shvecan për mëne kulli këtë këtë durat. Ja njerë, gaboj rënd atë Benash Kuansa. Nuk arriti të alargon të topin.
Azliu arrin të arkoj disi brenda 1-2 minute 60 e këten për sëri e përsin skuadre Feronikelit nuk duke një aksion i rrezikshëm por edhe këto të rita t'i ka Azrit Fazliu ka shënuar Gavazaj do të shojmë e njerë autorën e golit të reaksionin saksisht kur po luhet një orloj aksionin nga krahu i majt ja kjo është momenti te përtimi nga plani i dytë i Fazliut me të majtën arkon për mrekulli dhe çfarë topi për brazilianin Da Silva ai është autori i golit të barazimit 1-2 në Prishtinë nga përsia nuk e pati dur në këmbë tashmë Fazliut gjithçka është në rregull me të Arkini Il Hoxha në zonën e flamurtarit në shtyllën e dytë. Tjetër mundësi, 3-1. 3-1 Artur Magani, minuta 69 e tani është afër golit, afër fitores së madhe Feronikeli. Për 9 minuta dy gola të Niklit. Ratë tërësisht të mbrojtja e flamurtarit. Shkoni nga kjo largësi. Dhe më pas nga fërësia shënën Artur Magani. Parë dhe Gavaz e patë zeka që para sistimi. Të shojmë. Goditja shtylla dhe më pas në brenda. 1-0 ka shënuar Feronikeli. Minute 8 e ndeshjes. Zhblokohet shpejt rezultati në Recep Recepi. Qëlloj shtyllën topi fillimisht. Më pas përfundon prapa shpinës Hodajt. E tani do t'jetë shumë letë në vazhdim për Feronikelin. Edhe njerë goditë e dënimit nga 11 metra e Astrit Fazliut. 1-0 Feronikelin Liria. Hoxha. Hakimi Hoxhës mundësi për golin e 2. 2-0. Minute 30, kapiteni Ladrovci ka shënuar. Një gol vërtet i bukur i tij, por edhe arkimi për mrekulli Hoxhës. Mund të them e ka merituar edhe këtë gol të dytë pas tërë kësaj loje, pas tërë ti futbolet që po e tregon Feronikeli. Me tërë këto pasime, po protestojnë ashpër për pozitja është loje duket. Liria, do të mund të shojmë edhe njerë situatën se kanë të drejtë. Shikoni edhe njerë. Është situata mund të vlerësoni vetë edhe nga kë këndë që nuk për duke të bashmir të shojmë tani i portes Braza të është mbranda kësaj rade me Vlan Zeka 2 minuta më parë jurë në loj minute 57 3-1 për qafot me trenerin Zekria Ramadani me Vlan Zeka të të rotë andirë topin nga rjeta për erë të tretë Hodaj të shojmë njerë aksionin këtë topi gjati hotit i sakt me ndurim hotit që gani qëfar topi e bënë në mënyrë elegante me mjeshtrik të Zeka dhe pas në portën e zbrazët shënan për golin e tretë që kanë këto sa bukur aganë 3-1 Feronikeli Liria. Vaj të vëmendshëm lojtarët, shikoni Hoti edhe një gol i tretë. Këto veprim i hatashëm teknik i Zekës dhe më pas goli më i lehtë në karrierë ndoshta i tij. Falënderoj për atë asist të Art Hotin. Magani top i mirë është këtu për Hotin. Hoti mund si për golin e 4. 4-1 Feronikeli. Minute 67, goli 5 i Mendurimotit. E tani duket se ka marrë fund gjithçka. Është vështirë më të kthehet skuadra e Lirisë. Goli i 5 sezonali i Mendurimotit. Ta shohim tërësisht tani nga fillimi aksionin. Top i miri Maganit nuk ka fjalë.
e kaloi Bytyqin, edhe Mustafa dhe me çfarë lehtësie në poshtë me pas Hodajn, si një mjeshtër i vërtet. Asistimi hatashimi Maganit, e shikoni këto 4-1. Shkoni vrapimin e Hotit, rinë të krosoj me të parën rrezikshëm, mundësia këtu dhe 0-1. Minuta 72 në përsi Fero Nikeli, Astrid Fazlio. Çfarë krosimi fantastik nga Mendurim Hoti. Shënon Fero Nikeli të ndëruar shikues. Pavarësisht që është me një lojtar më pak, tashmë ka një gol më tepër. 0-1 në Zahir Pajaziti. Astrid Fazliu. Edhe njëherë ky topi gjatë ka Smakiçi. Kapim në përceptim në mbrojtje dhe pastaj krosimi i Hotit fenomenal me të majtën Fazliu. Nuk arrin të reagoj Haxho. Lapi 0, Fero Nikeli 1. Sinani nuk u koordinua mirë, nuk e perceptoi mirë ardhin e topit dhe ja realizon Fazliu. Hoxha krosson, rrezikshëm. Topi bjetë të ty goditja dhe 0-1. Minute 60, Arbor Prekazi në momentin dhe vendin e dur. Në e përsi Fero Nikeli. Reagim jo i mirë në mbrojtjen e vendësve. Arbor Prekazi shënon golin e tij të parë në këtë sezon, duke shfrytzuar në maksimum tollovinë e krijuar. 0-1 në Mitrovic. Ka shënuar Fero Nikeli, shikojnë i krosimi. I top që nuk largohet mirë dhe pastaj Prekazi arrin të realizoj. Qendët shumë mirë brenda zonës kundërshtare. Ishte pikërisht ai që cilit ju ndal topi në shpinë. Vetë asistoi, vetë arriti të realizonte Arbor Prekazi. Arkimi i Hotit e Da Silva që gjuan pret portieri jo të dytën. 1-0, Fero Nikeli realizon. Da Silva autori golit. Njëri prej lojtarëve më të mirë në këtë edicion të Fero Nikeli realizon. E paralajmëron të golin e Fero Nikeli me sulme të një pasnjëshme. Dhe Jaku e kanë avantazhin tani lojtarët e Zekeria Ramadanit. Shumë tifozë janë në këmbë për të përshëndetur këtë gol të Da Silvas. Ja dhe njerë, gjithë ka regull të se përket pozicionit, provoj me volej, pastaj me kokë. Të parën e priti i mere, për nuk ishte asë kërë për lojtarët e Drinicës aty për të reaguar. Përfitoj me shpejtësi Da Silva. Mendurim Hoti. Regja me kokë, më në fund. Më në fund realizon Kastriot Regja në tentimin e ti të dhjetësot. 79 minuta loj. Insistoj në të njëjtë të mënyrë Fero Nikeli. Vazhdimisht kërkoj koka këti njeriu. Dhe ja, kjo është momenti i shumë pritur. Hoti asiston, Regja me kokë. Sa e radhe nuk pati asnjë shans për Thierry Meri që të intervenonte. Shikoni goditjen. Mendurim Hoti. Fazliu. Arrin të pasoj, Regja!
Ka bën Hamit i kësaj, ka mundë të mbalë të topin edhe më tuti, otin isë tani në kranë e majtë. Kjo mund tjetë rëzik tani për skuadrën e Ferizajt. Oti, topi, por! Kusht tjetër përveç Kastri Otrejgjës, minuta e 15, 1-0. Shënën me kokë Regja. Një topi të vjurë pas këti arkimit të mendurim Hotit. Shënën Kastri Otrejgja. Nga afërsia pak mendime në shtytës, për gjithës ishte shumë afër. E përcoli për mrekulli aksionin. Pas një topi fashë një këtë devijuar, praktikisht përfundon në kokë të ti, ja, njerë Haxhaj. E ka prekër shënë në Kastri Otrejgja. Për e përsin e vendësve. Pra, Ferën i Keli 1, Ferizaj 0. Aksion mjafton një gabim e patë të të... Regja. A kjo është topi mirë tani për Hoti, nuk ka pozicion në fund dhe rast i primir për golin e dytë. Dhe shënon, shënon për mrekulli edhe Artur Magani, minuta e 34 të ndeshës, aksion me vërtet i bukur. Kundër sulmi shpejt. Por sëri është Hotja që asiston, por meritët të mëdha kishte edhe Kastri Otrejgja, që e pasi në qëfar mënyre lirohet nga kundërshtari i ti, pasoj për Hotin, shkoj për para, deri tek asistimi për Artur Magani që realizoj për 2-0. Ja dhe një, shikoni këtu pasimin, te për i mirë, larkë që ndrej këtu via fundit e Ferizajt, faktikisht në gjysë më fushën e tyre. Dhe e përfundon në mënyrën më të mirë të mundshme aksionin Artur Magani. Ferën e Keli 2, Ferizaj 0. Shohim këtë ndërprerje tani për Sreil Hoxha afër topit. Arkim mjaft i rrezikshëm, goditje me kokë, 1-0. Ka shënuar Lapidar Ladrovci, kapiteni, minuta e 41. Në rastin e parë më të rrezikshëm, në momentet më të mira të dritës, shënon Ferën e Keli. Nga kjo goditje standarde, shkëputet lartë kapiteni, nuk e arrin atë top Leotrim Recepi. Shikoni edhe një herë të ndëruar shikues të Tollovi. Dhe shënon aty, ishte kaja aty afër që u vënua. E shfryzën këtë huti të mbrojtjes së dritës. Ladrovci 0-1, gol shumë i rëndësishëm. Ashtu edhe Yll Hoxha. Krosimi Fazliu, topi devijohet nga Regja, më pas goditja e Ladrovcit dhe goli është i rregullt. 0-1, Ferën e Keli në e përsi, Lapidar Ladrovci. Minuta e 22. Thyet këtu mbrojtja e Trepçës, kalon në avantazh Ferën e Keli me golin me kokë nga kapiteni Lapidar Ladrovci. Është asistuar nga Kastri Otrejgja. Fillimi miri Ferën e Kelit normalisht nga minuta e parë, nga sekonda e parë. U tregua skuadër dominuese dhe këtu shpërblye me këtë gol të Ladrovcit. 5 minutat e fundit të kësaj pjese. Hoxha me këtë harkim si e ka ndalur më pas Ladrovci. Ishte Astrit Fazliu që e shfrytëzoi atë pasim të Zekës. Zero me 2, Ferën e Keli shënon edhe golin e dytë. Fazliu realizon. Astrit Fazliu. Ishte një harkim i Yll Hoxhës dhe më pas Mevlan Zeka përmirësoi e ktheu për Astrit Fazliun.
von Hoxha me të majtën e 1-0. Minuta 17, Feruni Kjell në përsi, super gol nga Yll Hoxha. Shumë e fuqishme majta e një skend përgatitur me Astrid Fazliu, 1-0, por Feruni Kjell në të 17 në realizor mbrojtë si krautu majtë. Shojmë dhe njerë, reguloj Tomin Fazliu dhe majta e fuqishme. Shikoni, shtë të mbuluar krejtësisht hapësirën në ti, Flamur Neziri. Topi shkoj shpejt dhe e përsia është e Feruni Kjellit. Islami, ja, dhe kjo krosim interesant, në shtyllën në dytë Fazliu, Tomin prapa goditja dhe 2-0. Kastrion Trexha, minute 56. Dy fishon Feruni Kjelli. Regja realizon pas një asistimi mjaftë mirë të Astrid Fazliut në brendi të zonës. Shojmë edhe njerë të top gjatë që shkon të Fazliu. Dhe nuk mund të ka bunë të këtu Kastrio Trexha. 2-0 për Feruni Kjelli të dashmë. Kjo rezultat i jep qetësi në vazhdim të kësaj sfide. Me gjithat, ishte pikrish Da Silva i cili 5 minuta më voni dhe e përsin vendesve në këtë rast, ku asistues ishte Mendurem Huti. Kënë të gullin e rollës, të cilin e gjeti në minutën e 19, ishte Astrid Fazliu a i cili shpritzej si duhet këtë krosim të Silvas për dy fishimin e përsis. Dy fishtë një poserve, e në pjesën e dytë dështë të kalonin vetëm 3 minuta që të vinte goli i tretë, autori ishte Artur Magoni. Po luaj minuta 83, ku lideri gjeti edhe golin e 4 në përmjet zëvencuesit Djar Prokshi. Në aksionin e parë, saktësisht në sekundën e 32, mysafirët shënuan me Astrid Fazliun, i cili u asistua nga Huti. Dhe drenicasit shënuan edhe golin e dytë. Pas një gabimit e kapitenit Palusha i përfitoj Regja, që ndalin një topër Albutrint Morinën i cili shënoj për 0-2 në minutën e 53. Pas 5 minutave, Feruni Kjelli shënoj edhe golin e tretë me Kastriot Regjën, gol që ndikoj në lartë. Pas 5 minutave, Feruni Kjelli shënoj edhe golin e tretë me Kastriot Regjën, gol që... Ndërko 5 minuta para fundit, Artur Magani ia dha goditjen e fundit skuadrës nga Klina për 0-4. No.